Komuna e Prizrenit nga sot filloi debatet publike për të parë prioritetet e vitit të 2018. Debati sotëm i pari është organizuar me fermerët e komunës e Prizrenit, ndërka që debatet për artimin dhe planifikimin e bugjetit për vitin 2018 dhe për kornizën afatmesme 2018-2020. Në takimin e sotëm, shumë nga fermerët kanë ngritur dilemat e tyre që lidhishen me mundësitë e financimit që duhet i bëjë drejturia e bujqësisë në sektorin e bletarisë, pastaj të blekturisë dhe të tjera. Kurse lidhur me bletarinë, u ngritën disa nga problemet që lidhishen me bletët, ndërsa Islam Morina kërkoi që të mos ndihmohen ata që në fakt nuk janë fermer. Nuk kemi nevojë për bletë, se bletë shumica po vinë smuta dhe në këtë vit domethënë në gjendja emergjente në komunën e Prizrenit nga Gëlqeroza. Çfarë propozojnë? Na propozojnë të na hipen pajisje ose koshire të ndihmohen domethënë që bletar bletë i bëjnë vetë dhe jo të na sillen nga Serbia e nga shumë vende tjera që po vinë bletë smuta. Ja, nuk kemi sjellë nga Serbia. Unë po thom se si vjet gjendja emergjente domethënë me Gëlqerozën. Edhe është mirë të formohet një ekip që t'ja fshyrë gjendjen shëndetësore të bletëve. Se më i më thonë 50% e bletëve në komunën e Prizrenit janë të prekën me Gëlqerozë. Kjo është një gjendje që na alarmon dhe më thonë të gjithëve. Këtë bugjetin vetëm bletar të kanë pas, diku të sepën asë kanë pas. Po janë shpërndat të pare subvencione me që të kretë që janë. Shko unë kisha propozu që për vitin e asëm në të ndahat pak bugjet për kontrolimin e shëndetit të bletëve. Faruk Bakiu sot ka ngritur problematikën që ka ndodhur lidhur me pagesat të dëmëve që ishin e vitin e kaluar për lopët lidhur me smundjet gungore. Ndërsa drejtori bujqësisë Pal Geç dhe drejtori financave të transimit që sot morën pjesë në këto prioritete, ndërsa drejtori bujqësisë Pal Geç lidhur me interesimin e sotëm të fermerëve, tha se kishin shumë kërkesa, por kishin edhe shumë sugjerime. Sikurse për çdo vjet, edhe si vjet kemi rrezuar të bëjmë me qytetarët apo me fermerët dhe bujqësit e komunës sot, që me propozimin të tyre që të shkohet në përpilimin e bugjetit për vitin 2018. Jo si se patë edhe të kishte përpozime, ndryshe, kishte përpozime për jekjen e farës, misit e grurit, kishte përpozime për qelën e puse, kishte përpozime për blerën e veglave të ndryshme bujësore, kishte përpozime ndryshme të gjitha këto përpozime, ne i morëm dhe i tajtojmë së bashku dhe në basë mundësie materiale do të apërpilojmë, bim dhe i të përpilimi i bujëzjetit për vitin 2018. Dëgjimet publike mbanë me qëllim të marrjes së sugjerimeve, propozimeve dhe kërkesave të qytetarëve për hartimin e buxhetit vijues. Komuna e Prizrenit fton qytetarët, përfaqësuesit e UEQ-ve, përfaqësuesit e bashkive lokale, përfaqësuesit e komuniteteve që të marrin pjesë në këto dëgjime publike. Pra, ata që mund të bëjnë edhe përmes kërkesave, kërkesat mund t'i dërgojnë dhe t'i protokollojnë në administratën komunale ose në drejtoritë përkase ku ata shprehin interesim që të kontribuojnë.